Vrasja e teknikut të kondicionerit vendorzohet në polici një prej vëllezërve Kusi. Është vendorzuar në polici Griseldo Kusi, njëri nga vëllezrit Kusi të shpallur në kërkim për vrasjen e Indrit Çelajt, i ri u cili ishte punësuar si teknik për kondicionerët në punimet e shtëpisë së re në kryeqytet. Nga informacionet e para, Griseldo Kusi është paraqitur në polici në pranit të avokatit të ti. Vlezrit Griseldo dhe Alban Kusi, që janë të dyshuarit kryesor për vrasjen e teknikut të kondicionerve, Indrit Çelaj, janë persona të shpallur në kërkim ndërkombëtar. Indrit Çelaj u qellua në 23 gusht me plumb në kokë teksa ishte duke kryer punime në tualetin e katit të parë për montimin e kondicionerit. Dyshmit e dy punonjësve të tjerë i treguan prokurorisë se Griseldo Kusi i kishte kërkuar llogarit Çelajt për një vrim që po hapte në mur e më pas e qëllon me pistolet. Vrasja e Çelajt nga Griseldo Kusi u përforcua edhe më shumë nga dëshmia e Lorenz Veliajt. Burime nga grupi hetimor kishin bërë me dije se pavarësisht kërkimeve në të gjithë Shqipërinë, nuk kishin arritur të zbulonin asnjë gjurmë të tyre. Nga gjurmimi i telefonave të tyre, sinjali fundit ka ardhur nga rrethinat e Korçës. Më pas nuk dihej më asgjë rreth vendodhjes së tyre. Dyshimet paraprake flisnin për largimin e tyre drejt Greqisë përmes kufirit të gjelbërt, megjithatë destinacioni përfundimtar kishte mbetur mister.